Henri Gert Mitri ishte drejtori i policisë Lezhës, por detyrën e tij që duhet të ishte në shërbim të komunitetit e kishte vënë në dispozicion të krimit. Në vend të kryepolicit ai bënte më mirë drejtimin e kultivimit të cannabis sativa në qark. Kryepolici kishte i pari akses si drejtor policie për koordinatat që Guardia di Financa do të bënte për kontrollet nga ajri dhe më pas nxirrte urdhrat për kryerjen e tyre. Por para se të firmoste këto urdhra për kontroll, Mitri komunikonte me vartësin e tij, shefin e antitrafiqeve Klodian Shahinin për ta pyetur se ku janë vendet që kanë mbjell kanabis dhe para se Guardia di Financa të fluturonte mbi to, hiqen bimët narkotike dhe trafikantët largohen. Në këtë skem trafiku Mitri ishte bashkë me Klodian Shahinin e antitrafikut, ndërsa një prej bashkëpunëtorëve të ngushtë ishte dhe Elson Reçi, i fisit të Reçve në Rrëshen. Shahini bashkëpunon me persona të tjerë për kultivimin e kanabis sativa, siç është rasti një parcele në Livadhas në Mirdit. Ndërkohë Henri Gert Mitri për një rast mori policinë e Mirditës që të ndryshonte vendin e kontrolleve, pasi ishin pranë banesës së një trafikante që ishte bashkëpunëtor me Klodian Shahinin, Pjetër Kola. Ndërkohë në përgjimet e SPAK del hapur shqetësimi që kanë trafikantët për largimin e Mitrit nga detyra, pasi u iku një bashkëpunëtor. Ish drejtori i policisë Lezhë kishte komunikim të vazhdueshëm edhe me biznesmenin Pëllumb Gjoka, i cili u arrestua për dosjen Metamorfoza dhe jepte garanci për biznesin e tij. Në një komunikim mes të dyve Henri Gert Mitri i thot Pëllumb Gjokës që t'i komunikoj drejtorit të hipotekës që të shkoj të atakoj, se do i thoshte që të ruhet. Çfar tregon se Mitri u shërbente të gjithve. Më pas komunikon pas disa ditësh me Gjokën dhe i thot se ai nuk e kishte falendëruar për punën që i kishte bërë. Mitri dhe Gjoka bashkëpunuan me njëri tjetrin për ushtrimin e rrave të fatit në bar kafe Meduza, duke e siguruar Gjokën se sa të ishte drejtor mund të bënte punën pa problem. Nga një kontroll i befasishëm që ishte kryer dhe që drejtori nuk kishte dieni, Gjoka ishte mërzitur dhe drejtori Mitri e ndihmoi dhe u interesua deri në përfundimin e procesit gjyqësor. Ish drejtori i policisë së Lezhës që ishte emëruar për të luftuar krimin atë qark në fakt u dhëzonte Gjokën edhe se ku duhet të jepte rishfet parat deputetëve në Tiranë që të mos bënin kontrole. Nga ana tjetër, sipas SPAK Klodian Shahini shërbente jo vetëm për trafikun e drogës, por kishte dieni edhe për ngjarje edhe më të rënda kriminale si atentatet. Shahini kontrollonte targat në sistem se kush i kishte dhe për këtë informonte Elson Reçin, me të cilin komunikonte në aplikacionin SkyCC. Fliste edhe vetë drejtori Mitri me të. Shahinit i del emri edhe në atentatin që Reçi i bëri prengjinit me shpërtimin që tronditi Tiranën në shtatorin e vitit 2020. Reçi informonte Shahinin se ishte afër eliminimit të gjinit, atentat që do e bënte vetë pasi Nureddin Dumani i kishte kërkuar 200.000 euro nga 150.000 maksimumi që ai kishte ofruar. Për dysh drejtuesit në policinë e Lezhës rëndojnë shumë akuza, ndërsa vetëm këtë të hënë, kryepolici Rumbullaku vendosi përjashtimin e tyre nga uniforma.